Përshëndetje. Në temën e sotme në qytetaria 10 do diskutojmë pikërisht për pasojat e zbatimit dhe moszbatimit të ligjit në shoqëri. Gjatë kësaj teme mosimore do diskutojmë pikërisht pse duhet ta zbatojmë ligjin. Sigurisht që zbatimi I ligjit është shumë I rëndësishëm për funksionimin e shoqërisë dhe është thelbësor. Nëse të gjithë qytetarët nuk do ta zbatonin ligjin, atëherë do të ndodhte një kaos I madh si për shtetin, por ashtu edhe për qarkullimin apo edhe për çdo gjë tjetër që lidhet me jetën e qytetarëve. Nëse flasim për filozofët e ligjit, Machiavelli mendonte se bindja ndaj ligjit buronte pikërisht nga frika dhe kjo është një ndër arsyet kryesore sepse qytetarët I zbatonin ligjit sipas tij dhe sipas tij është më mirë të të kem frikë sepse vetëm në këtë mënyrë thoshte Machiavelli mund të të respektojnë sesa të duan. Ndërsa Hobbesi mendon si Machiavelli dhe shpreh se njeriu ka nevojë patjetër për shtetin, edhe Hobbesi e përshkruan shtetin si një e keqe e domosdoshme, I cili na mundson zbatimin e lirive dhe të drejtave. Të gjithë se cilit për nesh, kurse Bacon mendon se vetëm Zoti është I pagabushëm dhe I përkryer, dhe përderisa njerëzit janë normal, sigurisht që ata shpeshherë mund të shkojnë edhe të mos I zbatojnë ligje të caktuara. Cilat janë disa nga faktorët që ndikojnë në zbatimin e ligjit, kur flasim për faktorët që ndikojnë në zbatimin e ligjit, përmendim pikërisht arsimin. Ne e theksojmë edhe e dim në fakt që sa më I zhvilluar të jetë një vend, një shtet, sa më I arsimuar, sa më pak analfabet ketë ky vend, aq më shumë zbatohet ligji në këtë vend, sepse din rëndësinë që vjen nga zbatimi I ligjit. Zhvillimi I shoqërisë, I cili lidhet sigurisht me zhvillimin e arsimit, kuptimi I rëndësisë që vjen nga zbatimi I ligjit dhe të mirat që do të sillte për gjithsecilin prej nesh zbatimi I ligjit. Përhapja e perceptimit se ligji dhe rendi nuk zbatohen, nëse ligji dhe rendi nuk zbatohen, atëherë kjo do të bënte që qytetarët të mos e zbatonin ligjin, ndërsa përhapja e perceptimit që ligji dhe rendi zbatohen në këtë vend, atëherë kjo do të bënte që të gjithë qytetarët të përpiqeshin ta zbatonin ligjin. Dhe sigurisht përballja me sanksione. Të gjithë qytetarët në një farë mënyrë zbatojnë ligjin sigurisht duke ditur edhe pasojat që vinë gjërat e mira që vinë nga zbatimi I ligjit, por edhe duke mos dashur që të përballen me masat ndëshkuese që do të sillte mos zbatimi I ligjit në këtë rast. Çfarë nuk kuptoni me të gjithë, kur flasim për të gjithë? Kur themi të gjithë janë të barabartë përpara ligjit, do doja që ta diskutoni këtë pjesë. Kur flasim për të gjithë Çfarë kemi në mendje? Kemi në mendje që çdo qytetar I këtij vendi, pra pavarësisht bindjes së ndryshme politike që ai mund të ketë, pavarësisht statusit ekonomik që mund të ketë, pra mund të jetë një qytetar që ka një ekonomi të mesme, mund të jetë I pasur I përket shtresës lartë shoqërisë, pavarësisht besimit të tij fetar, cilit besim fetar I përket, pavarësisht përgatitjes etnike që ka. Të gjithë qytetarët në fakt janë të barabartë përpara ligjit. Dhe në pjesën e fundit do të diskutoja pak pse është I rëndësishëm zbatimi I ligjit. Sipas jush, me gjithë informacionet që kemi marrë, jo vetëm në temën e sotme, por edhe në temat e kaluara, do doja që t'i ktheni të përgjigje pyetjes, pse është I rëndësishëm zbatimi I ligjit dhe çfarë do sillte nëse qytetarët e një vendi do të vendosnin që të mos e zbatonin ligjin në një vend. Kjo është tema për sot, faleminderit për vëmendjen.